Qytetarët e demokratë të shumë të Durrësit u nisën të organizuar mëngjesin e sotëm drejt kryeqytetit për t'u bashkuar protestës së opozitës për t'i thënë dalë krimit në qeveri, padrejtësive dhe papunësisë në rritje. Sa t'i bashkojmë protestës, ne si banorët e lagjës 18, është e papranueshme që profesorët e popullit shqiptar të flasin për vrasje me pagesë, flasin për porositje vrasjesh, për krimin që ka kapur më të lartë shtetërore. Është e papranueshme që Rendi të jetë akoma në situata katastrofike, është e papranueshme që ky vend vuajë akoma nga papunësia, është e papranueshme që ky vend të jetë akoma të gjendje të mërueshme siç është. Sot ne kemi vendosur të shkojmë në Tiranë si organizator nga Partia Demokratike edhe si qytetar të lirë të vendit për të thënë fjalën tonë për këtë padrejti që po bëhet gjithë Shqipërisë. Këtë protest që ne po i bëjmë sot me mendimin edhe me mbështetjen më të madhe që po i jap unë si person ose në tërësi si familje zotëni, ndjej një urrejtje të madhe për këtë kohë që ne po kalojmë, për këtë sistem që neve kemi akoma sot, që u bën 25 vite edhe ne nuk po gjejmë dot derman. Unë kam qenë përndjekur zotëni, kam qenë në burg, kam qenë internim, i kam të gjitha të zezat mbi shpinë edhe sot akoma nuk u kemi as mirënjohën më të vogël nga ai që shkoi dje edhe nga ky që është sot. Ky sistem që është sot, që është sistemi më i korruptuar jo në Evropë, po edhe në botë, pa në Shqipëri, po edhe në botë. Kështu që unë kam atë urrejtje më të madhe që sa më parë ta shporim ose dëgjojmë më këtë lloj sistemi zoti. Po edhe ne si gjithë Shqipëria shkojmë për të protestuar për papunësinë, jemi të parë që na heq nga puna, për varfrinë, për korrupsionin, për gjitha. Tashi duhet të ndërgjithsohemi të gjithë qytetarët, të shkojmë ke kjo protestë, të mbështesim edhe Partinë Demokratike dhe të kërkojmë ndërhyrjen e lirë me atë sot. Sepse këto lloj ndërsirash nuk duhet në qeverisina. Unë i bashkom protestës për të vetmen arsye se kjo nuk është rruga e rilindjes, po është rruga e rivdekjes. Ka s'kisha për thonë. Jam pro rregullimit zonave jo si që ka nisë dy shjara më meta. Faleminderit.